Mirë, do të kthehemi sot pikërisht tek mesazhi në vazhdim i serisë vjeshtës. Edhe dua të filloj me disa pyetje. A mund të falë Perëndia mëkatin pa u shlyer mëkatin? Pse Perëndia nuk mund të falë mëkatin pa vdekjen shlyesje të birit të tij? Pse Perëndia nuk mund të thotë thjesht ju a kam falur mëkatet? Perëndia është dashuri, dhe pse ai nuk mund të thotë zëre se nuk I keni bërë këto mëkate dhe unë ju a kam falur ato? A do të ishte Perëndia I drejtë ta falte mëkatin pa u shlyer dënimi për mëkatet tona? A shkel Perëndia drejtësinë e tij kur ai fal mëkatin? Si mund të falë Perëndia mëkatin edhe njëherë pa shkelur drejtësinë e tij? Si mund ta bëjë Perëndia këtë? Pra, a keni menduar njëherë pra si mund të jetë Perëndia edhe I drejtë edhe falës? Çfarë do ndodhte në fakt nëse Perëndia do ta falte mëkatin dhe do të shkelte drejtësinë e tij? Çfarë do ndodhte nëse do të kishte vetëm falje dhe nuk do të kishte drejtësi? Imagjinoni një moment. Nëse njerëz mendojmë zakonisht për veten tonë, dhe ne themi që gjithmonë është mirë që të tjerët na falin neve, por nga ana tjetër është keq kur falen të tjerët. Por a mund të ketë falje edhe një herë të mëkatit pa u bërë drejtësi ndaj mëkatit? Nëse Perëndia do të falte në kurriz të drejtësisë, duke shkelur drejtësinë, si do të ishte bota pa drejtësi? Nëse dikush ju ka bërë juve keq dhe Perëndia thotë, "Çka problem, po ja falim mëkatin atij." Nuk ka ndodhur asgjë. Si do të ndjeshit ju? Si do të ndjeshim ne kur gjyqtarët falin dikë që ka shkelur ligjin, përveçse kur jemi ne fajtor? Ne sigurisht nuk na vjen mirë kur falen të tjerët, por përveç rastit kur ne jemi fajtor. Si do ndjeshit kur tifozët, ose më saktë si do ndjeshin tifozët kur gjyqtari I ndeshjes nuk zbaton rregullat e lojës? Si do ndjeshin punëtorët kur një dembel promovohet ose paguhet më shumë? Ne gjithë jemi të ndërtuar në fakt në një ndjenjë të brendshme që drejtësia duhet të vendoset në vend dhe edhe qenurit I drejtë, pra drejtësia ka shumë rëndësi. Sa të çliruar ndjehemi ne kur në fakt bëhet drejtësia apo jo? Dhe sa revoltohemi për shembull kur vidhen zgjedhjet, kur lirohen shkelësit, apo kur nuk ndërshkohen fajtorët. Ne duhet të dimë që Perëndia nuk mund të vihet në lojë, thotë te Galatës 6:7, dhe ai nuk bën asnjëherë atë çfarë ai u thot gjyqtarëve që ata nuk duhet ta bëjnë. Pra asnjëherë ai nuk shkel ligjin si gjykatës. Pra asnjëherë ai nuk kërkon që prishet drejtësia. Pra asaj vetë nuk e prish drejtësinë. Por edhe një herë, pyetja që shtrohet përsëri është kjo, por nëse Perëndia është I drejtë, pra nëse Perëndia është I drejtë, si mundet Perëndia të falë shkelësit e ligjit? Si mund të falë fajtorët? Si mundet gjykatësi I drejtë I tokës, siç thuhet te Zanafilla 18:25, të falë shkelësit? Në çfarë sistemi drejtësie mund të ndodhë që të falen fajtorët? Pra si mundet mëkatarët e drejtë, si mundet mëkatarët të jenë të drejtë me Zotin? Pra si është e mundur? Si të arrihet kjo gjë? Ka keni menduar për këtë? Pra si mund të jemi ne në rregull me Zotin kur ne jemi në fakt fajtor, rebelues ndaj Tij? Në fakt, ju dini besoj që në 500 vjetorin e reformimit të kishës, ne po studiojmë 5 solat e reformimit dhe janë 5 të vërtetat kryesore të besimit dhe të jetës krishtere dhe të kishës. Dhe ne kemi parë tashmë 3 solat e para, kemi parë sola skripturën, kemi parë edhe sola gratia, vetëm me anë të hirit, kemi parë edhe sola fide, që është vetëm me anë të besimit ose vetëm përmjet besimit. Dhe sot, në fakt do të ndalemi Solus Christus, do të thënë vetëm Krishti, ose vetëm me anë të Krishtit. Edhe pyetja kryesore që do të ndalemi, edhe që do të jap përgjigje gjitha pyetjeve që ne kemi bërë deri tani, është një pyetje që në fakt mund ta përmbledh gjitha pyetjet që unë kam bërë deri tani, është kjo.
përmes kujt ne mund të bëhemi të drejtë, pra ne si mëkatarë, si mund të bëhemi të drejtë, pra përmes kujt mund të bëhemi të drejtë përpara Perëndisë së Shenjtë. Dhe përgjigja është vetëm përmes Krishtit. Vëllezër e motra, miq të gjithë që jeni pranishëm, më lejoni t'ju them që kjo është pyetja më e rëndësishme. Është pyetja më e madhe që çdo njeri duhet t'i japë përgjigje. Edhe prandaj ne do ta trajtojmë së bashku këtë nga Romakëve kapitulli 3, që ftoj të hapni Biblën te Romakëve kapitulli 3, vargu 21 deri në 31, por ne do dalim vetëm në vargjet 21 deri në 26. Pra, ju ftoj që të hapni Biblën te Romakëve kapitulli 3. Pra kjo është nga pyetjet më të rëndësishme, pyetja më e rëndësishme e gjithë kohrave. Dhe le të shikojmë së bashku nga Romakëve kapitulli 3. Në fakt unë e kam dhe në ekran, dhe le të lexojmë së bashku nga ekrani. Ju mund ndiqni nga Bibla tuaja ose mund lexoni nga ekrani. Por tani, e ndarë nga ligji, është manifestuar drejtësia e Perëndisë, për të cilin dëshmojnë ligji dhe profetët. Madje drejtësia e Perëndisë nëpërmjet besimit në Jezu Krishtin për të gjithë e mbi të gjithë ata që besojnë, sepse nuk ka dallim. Sepse të gjithë mëkatuan dhe u privuan nga lavdia e Perëndisë, por janë drejtësuar falas me anë të hirit e tij nëpërmjet shpengimit që është në Krishtin Jezus, të cilin e paraqiti Perëndia si pajtimore nëpërmjet besimit në gjakun e tij, për treguar kështu drejtësinë e tij për faljen e mëkateve që janë kryer më parë gjatë kohës së durimit të Perëndisë, për treguar drejtësinë e tij në kohën e tanishme, me qëllim që ai të jetë i drejtë dhe drejtësues i atij që beson në Jezu Krishtin, në Jezusin. Le të lutemi së bashku përpara se të vazhdojmë me tutje. Ati dashëllor, ne vim në praninë tënde të shenjtë dhe duam o Zot që ti të na flasësh përmes fjalës tënde. Lavdëroje emrin tënd o Zot përmes fjalës tënde. Le të bëhesh ti i madh, le të lavdërohesh ti o Zot përmes fjalës tënde. Dhe lutem o Zot që fjala jote do të flasë secilit prej nesh, do të sfidoj secilin prej nesh, do të nxjisë, do të inkurajojë, do të qortojë dhe do të na ndryshojë neve o Zot teksa ne përballemi me ty, me lavdinë tënde, me fjalën tënde. Na fol o Zot, ti sot siç ti flet, ti që folë gjithë çka në ekzistencë, ti që ke sjellë në ekzistencë gjithçka me anë të fjalës tënde. O Zot, vetëm ti mund të flasësh dhe gjithçka vjen. Na fol o Zot përmes fjalës tënde. Amen. Mirë, mesazhi që ne do të ndalemi sot nga ky pasazh është ky. Perëndia I bën të drejtë mëkatarët në veten e tij vetëm përmes besimit bindës, vetëm në Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, sepse vetëm jeta zëvendësuese dhe vepra shlyese e pafundme e birit të tij në kryq bën të mundur që Perëndia mund të jetë I drejtë dhe shfaqësues I mëkatarëve. Pra nuk ka rrugë tjetër shpëtimi për njeriu mëkatar vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin. Në fakt, do të ndalemi në 3 të vërteta kryesore të shpëtimit vetëm me anë të Krishtit, që ne shikojmë në këtë pasazh. Në vargu 21 deri në 23 do të shikojmë Perëndia na bën të drejtë në veten e tij vetëm përmes Jezu Krishtit. Pastaj do të shikojmë kjo është e mundur sepse vetëm Jezusi pagoi dënimin për mëkatarët, dhe pastaj do të shikojmë në vargjet 25, disa dy të vargut 25 deri në vargun 26. Kjo provon që Perëndia është I drejtë kur fal. Le të shikojmë të vërtetën e parë të madhe të shpëtimit vetëm me anë të Krishtit. Pra Perëndia na bën të drejtë vetëm përmes Jezu Krishtit. Pra ne nuk mund ta bëjmë veten të drejtë dhe nuk ka rrugë tjetër përveçse përmes besimit në Jezu Krishtin. Tani, më lejoni t'ju kujtoj që në letrën e Romakëve që ka shkruar apostulli Paul, që ne jemi ndalur për një kohë të gjatë në fakt në këto vitet e fundit, apostulli Paul paraqet ungjillin, lajmin e mirë të Perëndisë që Perëndia I fal mëkatarët në Jezu Krishtin ose I bën të drejtë mëkatarët në Jezu Krishtin. Dhe ne gjejmë temën e kësaj letre te kapitulli 1 vargu 16 deri në 17. Në fillim të letrës, nga kapitulli 1 vargu 18 deri në vargu 20 të kapitullit 3 ku ne ndodhemi, pra për 3 kapituj, apostulli Paul provon që të gjithë njerëzit pa dallim dhe pa përjashtim kanë nevojë për shpëtim. Pra të gjithë njerëzit pa përjashtim dhe pa dallim
janë mëkatarë nga natyra dhe janë në zemërimin e drejtë të Perëndisë, sepse megjithëse njerëzit e njohin që ka Perëndi, ata nuk e adhurojnë Perëndin dhe nuk e lavdërojnë atë si Perëndi. Dhe në vend që të adhurojnë Perëndin, adhurojnë krijesën. Pra në vend që të adhurojnë krijuesin, adhurojnë krijesën. Pra të gjithë njerëzit, ka shpjeguar apostulli Paul deri tani, janë të gjithë pa përjashtim dhe pa dallim, fajtorë përpara Perëndisë dhe janë në zemërimin e tij. Pra Perëndia është i zemëruar me të gjithë ata që nuk janë në Krishtin. Të gjithë njerëzit, fetar apo jo fetar, janë nën pushtetin e mëkatit dhe si vedhim meritojnë zemërimin e drejtë të Perëndisë përjetësisht. E vetmja gjë që meriton edhe një herë çdo njeri, pra ne si njerëz shumë njerëz thonë që unë meritoj këtë atë. E vetmja gjë e drejtë që ne meritojmë realisht është dënimi i drejtë i Perëndisë që ai na çojë neve në ferr. Asgjë tjetër. Por pyetja që shtrohet është kjo. Si mund të shpëtojnë njerëzit fajtor, rebel, nga zemërimi i drejtë i Perëndisë? Te Romakëve kapitulli 3, në 2 vargjet para vargjeve që ne po shikojmë, pra në vargjet 19 dhe 20, apostulli Paul na tregon që asnjë njeri nuk mund të shpëtohet me anë të veprave të ligjit, pra duke qenë një njeri i mirë apo duke bërë vepra të mira. Sepse apostulli Paul ka shpjeguar që të gjithë njerëzit janë mëkatarë, të gjithë kanë dalë nga udha e tij, nuk ka asnjë që bën të mirën. Gjithçka që bëjmë ne në fakt është mëkat. Pra njerëzit pretendojnë që janë njerëz të mirë. Sipas Biblës, nuk ka asnjë njeri që bën mirë, as edhe një. Të gjithë janë mëkatarë, të gjithë janë fajtorë. Dhe gjithçka që ne bëjmë është mëkat. Tani, në vargjet 21 dhe 26, apostulli Paul shpjegon që e vetmja rrugë shpëtimi si rrjedhim është vetëm përmes Krishtit. Në thelb këto vargje na shpjegojnë se si Perëndia i shenjtë dhe i drejtë i bën mëkatarët fajtor, rebel, armiq të tij, si bën ai ata të drejtë, në mënyrë të drejtë. Dhe termi kryesor që gjejmë në këto vargje, një nga termat kryesor është drejtësia e Perëndisë dhe është përmendur 4 herë paktën në mënyrë të drejtë për drejtë, vargu 21, 22, 25, 26, nuk e di vutë re që unë kisha shkruar me kuqe në nënvizuar. Tani çfarë është drejtësia e Perëndisë? Drejtësia e Perëndisë është drejtësia që Perëndia u jep mëkatarëve me anë të besimit në Krishtin. Drejtësia e Perëndisë është drejtësia me anë të cilën Perëndia i vesh mëkatarët, drejtësia që Perëndia i shfaqson ata, është drejtësia që Perëndia i bën mëkatarët të drejtë. Drejtësia e Perëndisë është drejtësia që Krishti ka siguruar me jetën, me vdekjen dhe me ringjalljen e tij, dhe Perëndia na jep neve këtë drejtësi sikur është drejtësia jonë. Pra kur Perëndia na shpall neve të drejtë në Krishtin, do thotë që në Krishtin Perëndia na shikon edhe si të drejtë dhe të shenjtë, sikur ne kemi bindur ligjit të Perëndisë në mënyrë të përkryer, që ne kemi shlyer të gjithë dënimin për mëkatet tona që kemi kryer ne ndaj shkeljes së ligjit të Perëndisë, sepse Krishti çfarë ai ka bërë për neve, çfarë ai bëri për ne në kryq, është na është vënë neve, na është numëruar neve, na është quajtur neve. Jeta e tij që ai u bind në mënyrë të përkryer ligjit të Perëndisë dhe vdekja e tij që vuajti dënimin për mëkatet tona në kryq. Kështu që drejtësia e Perëndisë do thotë që përmes drejtësisë së Krishtit, përmes asaj çfarë Krishti ka bërë, përmes jetës së tij dhe vdekjes së tij dhe ringjalljes së tij që dëshmon këtë gjë, Perëndia na jep neve drejtësinë e tij dhe na quan neve të drejtë përjetësisht. Edhe kjo është çfarë Krishti edhe një herë ka bërë për neve. Kjo është çfarë thot apostulli Paul edhe një herë në vargjet 21 dhe 23. Shikoni shprehjen në vargun 21 që thot po tani. Është një por sepse nga kapitulli 1 vargu 18 deri në vargun 20 apostulli Paul ka thënë që të gjithë njerëzit janë mëkatarë, të gjithë në dënimin e Perëndisë, të gjithë janë në zemërimin e Perëndisë. Por lavdi i Perëndisë që ka një por, tani do thotë që megjithëse ne jemi fajtor në zemërimin e drejtë Perëndisë, Perëndia ka shpalosur drejtësinë e tij që ai ka gjetur një mënyrë që edhe mbetet i drejtë edhe fal fajtorët. Pa shkelur drejtësinë e tij. Dhe kjo është e mundur vetëm përmes
birit e tij. Pra vini re, Perëndia ka manifestuar drejtsinë e tij, thot ndar nga ligji, që do thotë që drejtësia që ne marrim përmes besimit në Krishtin nuk është sepse ne jemi bindur Perëndis, përmes bindjes ndaj ligjit. S'ka lidhje me ne apo me bindjen tonë, është krejtësisht diçka që ai ka bërë për neve. Vjen përmes bindjes së Krishtit ndaj ligjit Perëndis, i cili u bind ligjit Perëndis në mënyrë të përsosur dhe u bë mallkim për neve, në mënyrë që ne mos të binin në mallkimin ose të shpëtohemi më saktë nga mallkimi i Perëndis. Pra këtë drejtësi të Perëndis, ai madje thotë që e dëshmojnë ligjin dhe profetët. Ky shpëtim me anë të hirit përmes besimit vetëm në Jezu Krishtin nuk është diçka e re, thotë. Kjo dëshmohet nga ligjit dhe nga profetët, dëshmohet në dhjetën e vjetër në mënyrë të qartë, por akoma më qartë ne shikojmë në dhjetën e re Ungjilli na manifestohet se si Perëndia I bën të drejtë mëkatarët. Por edhe një, si bën Perëndia të drejtë mëkatarët? Shikoni vargjet 22 dhe 23. Këto vargje na bëjnë të qartë që kjo është e mundur vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin. Pse? Që të bëhesh I drejtë para Perëndis është e mundur vetëm përmes rrugës që Perëndia ka siguruar. Vetëm përmes besimit në Krishtin ne mund të shpëtojmë nga zemërimi I Perëndis dhe vetëm përmes besimit në Krishtin Perëndia ndalon së qenurit të zemëruar me neve. Dhe vetëm në këtë mënyrë ne mund të njohim dhe përjetojmë dashurinë e tij. Perëndia është I zemëruar me çdo njeri derisa ai të pendohet nga mëkatet dhe vendos besimin në Jezu Krishtin. Dhe shikoni, thot madje drejtësia e Perëndisë thot nëpërmjet besimit në Jezu Krishtin për të gjithë ata dhe mbi të gjithë ata që besojnë. Pra vetëm ata që kanë besuar në Krishtin janë të drejtë përmes drejtësisë së tij para Perëndisë së shenjtë. Ata dhe vetëm ata që besojnë vetëm në Krishtin janë të drejtë. Vetëm ata kanë drejtësinë e Perëndisë. Vetëm kur beson në Jezu Krishtin, vetëm atëherë quhesh I drejtë, jo me drejtësinë tënde, por me drejtësinë që ka realizuar Perëndia me anë të birit të tij të dashur në kryq. Çdo njeri jashtë Krishtit, çdo njeri, pavarësisht se çfarë mendon për veten e tij apo për veten e saj, çdo njeri jashtë Krishtit është një mëkatar I humbur, pa shpresë, I dënuar dhe në zemërimin e drejtë të Perëndisë. Pse? Çdo njeri është edhe një herë në zemërimin e Perëndisë dhe mund të shpëtojë nga ky zemërim vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin dhe shikoni arsyet. Sepse nuk ka dallim thotë, sepse të gjithë kanë mëkatuar dhe asnjë nuk arrin lavdinë e Perëndisë. Ne jemi krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë dhe jemi krijuar për të shëmbulluar Perëndin. Por ne kemi humbur këtë lavdi dhe ne nuk shëmbullojmë më Perëndin, por ne shëmbullojmë vetëm mëkatin. Pra nuk jemi ata çfarë Perëndia na krijoi që ne duhet jemi dhe ne nuk I sjellim lavdi e emrit Perëndis dhe ne nuk gëzojmë madje praninë e tij në jetën tona. Pra ideja është që për shkak se ne të gjithë kemi mëkatuar, ne kemi humbur këtë lavdi. Pra nuk jemi ata krijesa që Perëndia krijoi që vezullojnë lavdinë e tij në tokë dhe duke shijuar praninë e tij. Mëkati ynë na ka ndarë nga Perëndia dhe mëkati ynë na ka vendosur ne në zemërimin e tij të drejtë për shkak të rebelimit tonë ndaj tij. Dhe pra jemi në zemërimin e tij jashtë Krishtit. Pra vetëm në mënyrë që ne mund të shpëtojmë nga dënimi për mëkatet tona dhe të kthehemi te lavdia jonë, që ne të shëmbullojmë lavdinë e Perëndisë në ne dhe përmes nesh, është e mundur vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin. Dhe Zoti Jezu Krisht thotë te Gjoni 14:6, unë jam udha, unë jam e vërteta, unë jam jeta. Askush nuk mund të shkojë tek Ati veçse përmes meje. Askush nuk do të shkojë tek Perëndia veçse përmes Jezu Krishtit. Dhe kjo është Solus Christus. Vetëm në Kristus. Dhe çfarë do thotë kjo për neve? Para se të kalojmë tek e vërteta e dytë. Kemi parë që vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin, Perëndia na shpall neve fajtorët mëkatarë të drejtë. E vetmja gjë e drejtë që ne meritojmë është zemërimi I tij I drejtë I përjetshëm. Dhe e vetmja gjë që ne meritojmë tani në këtë moment është që ne ta ishim pikërisht në ferr, duke vuajtur
dënimin për mëkatet tona. Por megjithatë, Perëndia I hirshëm dhe I mëshirshëm dhe Perëndia që na ka dashur neve, ai përmes birit të tij, përmes sakrificës së birit të tij, ai tregon I hirshëm, na ka falur të gjitha mëkatet dhe na ka bërë neve të drejtë dhe na trajton neve sikur nuk kemi mëkatur asnjëherë, sikur ne jemi të shenjtë dhe të drejtë përjetësisht. Dhe të motra, nuk ka mënyrë tjetër shpëtimi përveçse besimit të Jezu Krishtin. Perëndia nuk u ka dhënë njerëzve një mënyrë tjetër shpëtimi përveçse përmes birit. Nuk ka mënyrë tjetër se si një njeri mëkatar mund të bëhet I drejtë përpara Perëndisë. Tani, në fakt shumë njerëz thonë që si mund ta dim që kjo është rruga e vetme e shpëtimit sepse në botë ka shumë fe. Apo jo, çu thonë njerëzit? A është e vërtetë në fakt që në botë ka shumë fe? Në fakt nuk ka shumë fe në botë. Nëse mund të flisni në këtë mënyrë, ka dy fe në botë. Dhe ç'do të them me këtë? Të gjitha fet, pa dallim dhe pa ndryshim, janë të gjitha njësoj, por dini çfarë? Janë si dhurata që janë pakatuar me amballazhe të ndryshme, por është e njëjta gjë brenda. Është sikur ju të merrni 10 dhurata, por në fakt nuk janë 10, por është e njëjta dhuratë, është thjesht amballazhuar me një paketim ndryshe. Nuk keni marrë 10, por keni marrë të njëjtën gjë. Edhe fet nuk janë as pak ndryshe nga njëra tjetra. Të gjitha fet mësojnë që njeriu mund të shpëtohet duke qenë njeri I mirë dhe duke bërë vepra të mira. Të gjitha fet pa dallim, pa përjashtim mësojnë këtë gjë. Feja katolike, feja ortodokse, muslimanizmi, budizmi, judizmi, çdo lloj feje në sipërfaqen e tokës mëson që njeriu është shpëtimtar I vetes, njeriu shpëtohet duke bërë vepra të mira, njeriu duke qenë njeri I mirë. Të gjitha fet pa dallim, pa përjashtim. E njëjta gjë, megjithëse kanë rritje të ndryshme, por në thelbin e tyre kjo është e vërteta. Përveç Biblës, që thotë që nuk ka asnjë njeri të mirë, as edhe një e qoftë edhe vetëm një, dhe asnjë njeri nuk mund të shpëtojë veten e tij dhe ka vetëm një mënyrë shpëtimi që Perëndia ka siguruar dhe kjo është vetëm përmes birit të tij të dashur, Jezu Krishtit. Në fakt nuk janë shumë, janë dy. Rruga e Perëndisë dhe rruga e njerëzve. Rruga e njerëzve mund të bësh çfarëdo lloj, mund të zgjidhësh çfarëdo lloj feje, por asnjëra prej tyre nuk çon tek Perëndia. Dhe një rrugë të vetme ka që çon tek Perëndia dhe ky është Jezu Krishti. Por ndërkohë që ne flasim tani që ne mund të shpëtohemi vetëm me anë të besimit në Jezu Krishtin, me lejon të tërheqë vëmendjen diçka. Duhet të sqarojmë diçka. E para, besimi në vetvete nuk është një vepër. Ne shpeshherë mund të mendojmë gabimisht që ne jemi shpëtuar me anë të besimit. Besimi nuk shpëton. Me lejon të them që edhe një herë, nuk e di nëse ka hyrë në mendjet tuaja dhe në veshët tuaja. Besimi nuk shpëton. Ne jemi shpëtuar vetëm me anë të besimit, por besimi nuk shpëton. Por Krishti shpëton me anë të besimit. Së dyti, ashtu si shpëtimi dhe besimi është dhuratë e Perëndisë. Që do thotë, nëse unë jam penduar nga mëkati, nëse unë kam besuar Jezu Krishtin, është krejtësisht vepra e punës së hirit të tij, e fuqisë së tij shpëtuese që më ka dhënë hir mua të pendohem dhe të besoj në Jezu Krishtin. Së treti, besimi që shpëtues që ne marrim nga Perëndia është një besim që I nënshtrohet Jezu Krishtit si Zot dhe Shpëtimtar. Besimi I vërtetë është një besim bindës. Pra, besimi I shpëtues nuk është një besim që thjesht pranon po Jezusi është Zot dhe Shpëtimtar, po Jezusi ka vdekur në kryq, po Jezusi, në fakt ky është besim demonësh, nuk është besim biblik, nuk është besim shpëtues. Pra, të shpëtohesh nuk do të thotë thjesht të pranosh faktet si të vërteta. Sepse mund të pranosh të gjitha faktet si të vërteta dhe nuk je shpëtuar. Besimi I vërtetë që na jep Perëndia është një besim bindës që nënshtrohet Jezu Krishtit si Zot dhe Shpëtimtar, që është një besim që I bindet fjalës së Jezu Krishtit. Pra besimi është mënyra si e marrim ne këtë dhuratë. Besimi është thjesht qëndrimi ynë I ardhjes tonë tek Perëndia. Kur një fëmijë për shembull I kërkon mamas së tij diçka që ai ka nevojë, duke besuar që ai do t'ia jap, ajo do t'ia jap, falni. Kërkimi I tij nuk është një merit, pra nuk thotë që shiko, un kam merit që un ja kërkova mamas, pra un po ha tani sepse ja kërkova mamas. Kërkesa është thjesht mënyra se si ne pranojmë bujarinë e mamas tonë. Besimi nuk është shkaku I shpëtimit tonë, besimi është mjeti, është kanali përmes cilës ne shpëtohemi. Dhe nëse ne mendojmë që besimi ynë është shkaku për arsye pse ne jemi shpëtuar, ne do thotë që nuk po shikojmë tek Krishti, po shikojmë tek besimi ynë.
kur ne të përballemi me ndryshime, kur ju të përballeni me ndryshime, apo përballeni me faktin që unë po ec me Perëndin apo nuk po ec me Perëndin, ju do të tronditeni. Kur ju do të ndjeni që besimi juaj nuk është aq i fortë, besimi juaj nuk është aq i madh. Kur besimi juaj nuk është aq i ngazëlluar, çfarë do ndodh? Ju do të keni shqetësime. Pse? Sepse ju nuk po shikoni te Krishti, ju shikoni te besimi juaj. Besimi edhe një herë është vetëm instrumenti përmes cilës ne marrim shpëtimin. Por shpëtimtari ynë është Jezu Krishti. Objekti i besimit tonë është Jezu Krishti. Ai shpëton. Arsye pse unë jam shpëtuar nuk është sepse unë kam vendosur besimin te Jezu Krishti. Pra ne mund të mendojmë gabim, unë jam shpëtuar sepse unë pranova Krishtin. Unë vendosa të besoj te Krishti. Jo, e keni shumë gabim. Ju jeni shpëtuar sepse u ka shpëtuar Krishti. Nga fillimi deri në fund, është iniciativa e tij, nga fillimi deri në fund. Pra nuk është besimi juaj. Besimi juaj është dhuratë nga Perëndia. Siç thuhet te Romakëve 3:27, nëse ne pra mendojmë që ne jemi shpëtuar me anë të besimit tonë, ose nga besimi ynë është shkaku, ne do kemi një arsye për të mburur. Por Romakëve 3:27 thotë që nuk ka vend fare për mburje, nuk mund të ketë vend për mburje. Pra shpëtimi është krejtësisht falas nga si duhet të ngaluar te pika 2, pra është krejtësisht falas në Jezu Krishtin. Pra kemi kaluar nga pika e parë, pra që shpëtimi ynë është i mundur vetëm me anë të Krishtit, edhe shikojmë te pikën e dytë, pse është e mundur vetëm me anë të Krishtit, sepse Jezusi pagoi dënimin për mëkatarët. Por shikoni çfarë thot vargu 24. Por janë drejtësuar thot falas me anë të hirit të tij. Pra shpëtimi ynë si është? Është krejtësisht falas me anë të hirit të tij, favorit të tij ndaj nesh. Por shikoni, nuk është vetëm krejtësisht falas, por nga ana tjetër, megjithëse është falas për ne, i ka kushtuar çfarë Jezu Krishtit? I ka kushtuar Jezu Krishtit jetën e tij, i cili pagoi me gjakun e tij për të na çliruar neve nga dënimi për mëkatet tona. Dhe apostulli thotë nëpërmjet shpëngimit që është në Krishtin Jezus. Pra ne jemi drejtësuar me anë të hirit të tij nëpërmjet shpëngimit që është në Krishtin Jezus. Kjo fjala shpengoj është një fjalë tjetër teologjike që ne mësojmë nga Bibla, që shpengim do thotë që ne jemi shliruar nga mëkati, nga dënimi për mëkatet tona përmes pagesës që Krishti ka bërë për neve në kryq për mëkatet tona. Ai ka paguar çmimin për mëkatet tona. Perëndia dënoi atë në vendin tonë, Perëndia e trajtoi atë si mëkatar, Perëndia derdhi zemrimin e Perëndis mbi të, që të na lironte neve nga faji dhe të na bënte neve të drejtë. Pra Perëndia na bën neve të drejtë, ose na shpall neve të drejtë, sepse Jezusi, biri i tij i përjetshëm, u bë zëvendësuesi ynë në kryq. Ai jetoi jetën që ne duhet jetonim dhe ai vdiq vdekjen që ne duhet të vdisnim. Pra, ne jemi bërë krejtësisht falas të drejtë me anë të hirit të tij nëpërmjet veprës shpenguese të birit të tij në kryq për mëkatet tona. Por ne besojmë edhe një herë, konkretisht çfarë besojmë? Pra jo vetëm besojmë në Jezusin si thjesht një person, por besojmë konkretisht në sakrificën e tij shlyese për mëkatet tona në kryq, për të na bërë neve të drejtë në Jezu Krishtin. Por shikoni fillimin e vargu 25. Apostulli Pauli vazhdon me tutje, na tregon se si Perëndia bën të padrejtë të drejtë, duke thënë për Krishtin, të cilin thot e paraqiti Perëndia si pajtimore thot nëpërmjet besimit në gjakun e tij. Pra vini re, Perëndia i bën të drejtë mëkatarët vetëm përmes besimit në birin e tij. Pse? Sepse edhe një herë Perëndia ka paraqitur atë, pra birin e tij si pajtimore. Dhe në fjala pajtimore, që është përkthyer pajtimore, do të thotë që Perëndia përmes vdekjes zëvendësuese të birit të tij çfarë ka bërë? Shuajti ose kënaqi zemrimin e Perëndis për mëkatet tona, ose vuri në vend drejtësinë e Perëndis për mëkatet tona. Sakrifica e Jezu Krishtit, pra sakrifica e birit të tij të përjetshëm në kryq është kënaqja e përsosur e zemrimit të Perëndis dhe drejtësisë së tij për mëkatet tona. Ai kënaqi drejtësinë e Perëndis në kuptimin më të plotë. Që do thotë që Jezusi duke paguar çmimin për mëkatet,
e kënaqi zemrimin e Perëndis, e largoi zemrimin e Perëndis nga ne dhe u derdh zemrimi I Perëndis mbi të, mbi veten e Tij në kryq për ne, që ne të jemi të lirë nga ky zemrim dhe ne të njohim Perëndin. Jezusi pagoi pra me jetën e Tij shpëtimin ton. Zemrimi I Perëndis është që është larguar zemrimi I Perëndis nga ne, sepse Perëndia dërgoi dikë tjetër për neve, në mënyrë që të merrte zemrimin e Perëndis mbi neve. Pra, keni parasysh diçka. Perëndia na shpëtoi neve nga kush? Gjeni, keni menduar ndonjëherë? Nga kush na shpëtoi Perëndia? Perëndia na shpëtoi neve nga vetja e Tij, me anë të vetes së Tij, sepse Jezu Krishti është biri I Perëndis dhe ai është një me Atin. Pra, edhe një futeni në mendje. Perëndia na shpëtoi neve nga vetja e Tij. Jezusi është Perëndia vetë që erdhi në botë na shpëtonte, sepse askush tjetër nuk mund të shpëtonte. Mëkati ynë është aq I madh, mëkati ynë është aq I rënd, sa vetëm Perëndia vetë duhet të vinte në botë për të na shpëtuar. Në fakt është mrekullueshme të mendosh se çfarë ka bërë Perëndia për ne. Mendoni pak për kryqin e Krishtit. Disa thonë që Perëndia urren mëkatarin dhe e urren mëkatin dhe e do mëkatarin. E keni dëgjuar këtë shprehje, është një shprehje shumë e popullore në mes të krishterëve. Pra, e keni dëgjuar edhe një herë. Perëndia e urren mëkatin, po e do mëkatarin. Kjo nuk është e vërtetë. Nuk është në Bibël. Është thjesht një hollim I Ungjillit. Zonë sa kjo. Perëndia I urren mëkatarët dhe zemrimi I Tij është mbi ta. Zemrimi I Perëndis është Perëndia I urren çdo njeri që nuk është në Krishtin. Dhe është zemëruar me të. Perëndia na urren neve si rebel fajtor. Ai është zemëruar me mua dhe ka të drejtë të jetë zemëruar me mua. Jezusi na shpëton neve nga zemrimi I Perëndis duke marrë zemrimin e Perëndis mbi veten e Tij. Por paradoksi I madh e dini që është I Ungjillit? Megjithëse Perëndia na urrente ne për shkak se ishim mëkatar, Perëndia gjithashtu na deshi neve, sepse thot Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e Tij të vetëm lindur, që kushdo beson në të nuk do të humbas, por do të ketë jetë të përjetshme. Pra Martin Lutheri e shpjegon paradoksin e Ungjillit në këtë mënyrë duke thënë, Perëndia na deshi madje ndërkohë që na urrente. Në kryq shfaqen zemrimi I Perëndis dhe dashuria e Tij në mënyrë të përsosur. Për shkak se ne ishim mëkatarë, Perëndia na urrente, sepse sipas drejtësisë së Tij ne meritonim ndëshkimin e Tij të përjetshëm, por nga dashuria e Tij e madhe për ne në kryq, ai dërgoi birin e Tij në mënyrë që të na shpëtonte, pra dërgoi një shpëtimtar që do të bëjë zëvendësuesi ynë, do të merrte përsipër mëkatet tona, do të vuante dënimin për mëkatet tona, do të mbante mbi veten e Tij zemrimin e Atit për neve. Dhe ai do të shuante zemrimin e Perëndis. Ai do të kënaqte zemrimin e Perëndis si sakrificë përsosur. Jezusi edhe një herë vëllezër motra kujtoni që është e vetmja mënyrë shpëtimi, sepse Jezu Krishti është sakrifica e përsosur e Perëndis, sepse si njëri pa mëkat ai na përfaqëson neve përpara Perëndis dhe ai si Perëndi është në gjendje të shlyejë mëkatin tonë dhe të mbajë zemrimin e Perëndis mbi ne, për ne. Perëndia edhe një herë vëllezër motra fiksojnë e mirë në mendje. Na shpëtoi neve nga vetja e Tij, me anë të vetes së Tij, me anë të birit të Tij të dashur të përjetshëm, që u bë sakrifica shlyese e përsosur për mëkatet tona, dhe në këtë mënyrë ai kënaqte zemrimin e Perëndis dhe në këtë mënyrë vinte në vend drejtësinë e Perëndis. Kur Jezusi vdiq, ai u shlyi borxhin e mëkateve tona para Perëndis, në mënyrë që ne të ishim të lirë edhe të kishim bashkësimin me Perëndin. Ringjallja e Tij në fakt e provoi që ai kishte shlyer borxhin e mëkateve tona. Zemrimi I Perëndis është shuar për mëkatet tona, për shkak se Jezusi vdiq në kryq. Ai ka marrë zemrimin për neve. Disa thonë, madje, si mund të dënojë Perëndia një person të pafajshëm? Pra, e kam dëgjuar shpeshherë që thonë disa njerëz, po, okay. Si mund të dënojë Perëndia Jezu Krishtin? Jezu Krishti është I pafajshëm. Pra, si mund një njeri I pafajshëm të dënohet për tjerët? Keni menduar ndonjëherë këtë? Por vini re, apostulli Paul çfarë thotë? Perëndia thotë paraqiti Jezusin. Dhe kush është Jezusi?
Jezusi nuk është një person I tretë që ndërmjetëson midis Perëndis dhe njerëzve mëkatarë. Jezusi është vetë Perëndia që mori përsipër të bëjë Perëndia vetë zëvendësues, na shpëtonte neve nga vetë Perëndia. Është shumë e madhe, apo jo? Perëndia vetë, krijuesi vetë, gjykatësi ynë, na ka shpëtuar neve, sepse ai është bërë vetë zëvendësuesi ynë për mëkatet tona. Ai ka mbajtur mbi veten e tij zemërimin e drejtë Perëndisë për mëkatet tona. Vëllezër e motra, vështroni dhe sodisni kryqin e Krishtit dhe mahitje dhe të mrekulluar. Aty shohim zemërimin e Perëndisë, urrëtin e tij të madhe për mëkatarin dhe për mëkatin, dhe dashurinë e tij të madhe që sakrifikon gjën më të shtrenjtë për ne mëkatarët. Aty shohim urrëtin e tij të përsosur dhe dashurinë e tij që triumfon. Aty shohim shenjtërinë e Perëndisë si askund tjetër. Perëndia është aq I shenjtë, aq I drejtë, sa ai nuk e fal dot kur mëkatin pa u shlyer mëkatin. Nuk ka falje mëkati pa shlyerjen e mëkatit. Ne njohim Perëndin përmes veprave të krijimit. Ne njohim Perëndin përmes gjitha gjërave që ai ka bërë. Por vezullimi më I madh I dashurisë Perëndisë, I shenjtërisë së tij, drejtësisë së tij, e mençurisë së tij të pafundme, diturisë së tij të pafundme, e gjithçka që është Perëndia, shfaqet e gjitha në mënyrë të mrekullueshme në dritën më të madhe në kryq. Në kryq shohim Perëndin në mënyrë të përkryer se kush është Perëndia dhe çfarë ka bërë Perëndia. Pra le të mrekullohemi me veprën më të madhe të dashurisë Perëndisë, që ai sakrifikoi birën e tij në kryq për ne. Pra se të kalojmë tek jeta e fundit, vinë re për edhe një herë. Ne jemi bërë të drejtë vetëm me anë të Krishtit. Perëndia gjykoi mëkatin ton në kryq. Ne mund të shpëtohemi vetëm përmes tij. Sepse vetëm Jezusi është sakrifica e përsosur që mund të shuajë zemërimin e Perëndisë dhe shlyejë mëkatet tona. Dhe keni parasysh që vdekja e Jezusit jo vetëm ishte plani Atit, por ishte edhe dashuria e birit. Pra Jezusi nuk erdhi në mënyrë të detyruar, pra tha Ati do të shkosh edhe shkoi, por Jezusi vetë erdhi në mënyrë të vullnetshme, në mënyrë të gatshme, sepse ai na deshin neve. Ai mund të kishte zgjedhur të thoshte jo, por ai erdhi të na shpëtonte sepse Jezusi na donte. Dhe kjo na çon neve tek pika e fundit për sot. Dhe kjo provon që Perëndia është I drejtë kur fal mëkatin. Kryqi I Jezu Krishtit demonstron, manifeston dhe provon publikisht që Perëndia është I drejtë kur ai fal mëkatin. Dhe ne shikojmë këtë që kur Jezusi vdiq në kryq, ai vdiq në kryq të mbulonte mëkatet, jo vetëm mëkatet tona, por gjithë mëkatet e gjithë mëkatarëve që Perëndia kishte shpallur si të drejtë në dhjatën e vjetër. Edhe gjithë mëkatarët që ai do të shfaqsojë dhe do të shpëtojë gjatë kohës mbas ardhjes së Krishtit. Pra Perëndia ka paraqitur birin si sakrificë të përsosur në shlyerjen e mëkateve, në shuarjen e zemërimit të Perëndisë, në vendosjen e drejtësisë së Perëndisë për mëkatarët, sa Perëndia ka falur të gjithë mëkatarët e dhjatës së vjetër që kanë besuar në premtimet e Perëndisë, që ai do të dërgojë një shpëtimtar që do të shpëtojë ata. Dhe ajo sakrificë e përsosur për të gjithë ata që shikojnë te Krishti për shpëtimin e tyre. Pra Perëndia është I drejtë kur fali mëkatarët në dhjatën e vjetër. Mendoni Davidin që kryu tradhti bashkëtorë. Mendoni për Davidin që u bë vrasës. Si mund Perëndia të falte një person që kryu tradhti bashkëtorë dhe ishte një vrasës? Si Davidi. Si mund? Si mendojnë? A është drejt? Po është drejt. Sepse Jezusi mori mëkatin e tij në kryq. Jezusi vuajti për mëkatet e të gjithë besimtarëve të dhjatës së vjetër, dhe gjithë besimtarët e dhjatës së re në Jezu Krishtin. Sakrifica e Jezusit mbuloi të gjithë mëkatet e tyre dhe të gjithë mëkatet tona. Në të pamjet e parë, shikoni me vëmendje vargun 26 thotë që për mëkatet që janë kryer më parë gjatë kohës së durimit të Perëndisë. Atë thotë durimi I Perëndisë. Në pamjet e parë raportozohet Perëndia sikur ishin ngadalt
si një gjykatës e ngadalt që duron mëkatarët, apo jo, i cili duhet të dënojë, por për disa arsye të caktuara nuk dënon. Si mund të jetë Perëndia I drejtë nëse në njëjtën kohë shpall të drejta ata që kryejnë tradhtima shortore dhe që janë rastës? Edhe një herë, vdekja e përsosur Jezu Krishtit në kryq, sakrifica e tij e përsosur në kryq, bën të mundur që Perëndia të falë mëkatarët dhe të shpallë ata të drejtë. Sakrifica e përsosur Jezu Krishtit provon që Perëndia është I drejtë. Perëndia nuk e shkel kurrë drejtësinë e tij dhe ai është drejt në faljen e mëkatarëve përmes birit të tij dhe nuk ka rrugë tjetër shpëtimi për faljen e mëkateve dhe për të bërë ti drejt përveçse përmes birit të tij. Perëndia është drejt kur fal të gjithë ata që besojnë në Jezu Krishtin. Në kryqin e Krishtit ne shikojmë që falja e tij është e drejtë dhe falja e tij është e plotë. Në kryqin e Krishtit ne shikojmë që takohen mëshira dhe drejtësia. Takohen e vërteta dhe mëshira në mënyrë të përkryer në kryq. Perëndia është edhe I drejtë edhe mëshirshëm. Lejoni t'ju tregoj një histori që në fakt kam treguar shumë herë, shpresoj që t'ju jeni mërzituar, por ishte një kryetar fisi dhe kishte ndjerë një ligj që thoshte që kushdo që kapet duke vjedhur do të dënohet me 40 kamxhik. E një ditë prej ditësh u kap duke vjedhur mamaja e tij. Dhe gjithë fshati ziente dhe thoshte, ok, çfarë do bëj tani? Do jeti I drejtë dhe do ta dënoj maman e tij, apo do të jetë I mëshirshëm, I hirshëm dhe do për shkak të dashurisë së tij do ta fal maman e tij. Dhe gjithë fshati u mzhinte, fisi. Çfarë do bëj? Do bëj këtë apo do bëj këtë? Pra do shkel drejtësinë, do ta fal, apo nuk do ta fal, do të bëj drejtësinë. Erdhi dita e gjykimit, edhe ai tha, le të dënohet. Pra e morën maman e tij edhe e lidhën tek druri. Edhe ndërkohë që ai gjykatësi le të themi u bë gati që ta godiste me 40 kamxhik, kryetari I fisit u ngrit, e mbuloi maman e tij me trupin e tij dhe të gjithë kamxhikët ranë mbi të dhe jo mbi maman e tij. Ai fali maman e tij, por edhe gjithashtu bëri çfarë është drejt. Jezu Krishti në mënyrë infinite të pafundme ka bërë të njëjtën gjë për ne. Jezusi me trupin e tij, me jetën e tij, me vdekjen e tij, me ngjalljen e tij ka mbuluar neve dhe ka rënë zemërimi drejt I Perëndisë mbi të në mënyrë që ne të liheshim të lirë nga zemërimi të dënimit për mëkatet tona. Por më lejon t'rregoj edhe një histori tjetër. Një njeri I pasur dhe djali I tij e kishin si diçka të tyre që mblidhin vepra arti. Ata kishin mbledhur në fakt koleksione nga më të ndryshme të tilla si Picasso, Rafael apo dhe Rembrandt, nga pikturat më të bukura që mundshme. Pra ishte një gjë hobi se për bënin si koleksion. Por një ditë kur filloi lufta në Vietnam, biri I tij shkoi në luftë dhe vajti në një vend që quhet Nam. Dhe ai ishte një djalë me kurajo dhe vdiq në fakt në betejë. Kur e mori vesh babai I tij, ai u tërshtua shumë për humbjen e të birit. Por pas një muaji, një djalosh u shfaqte dera e tij dhe I tha, zotëri, ju nuk më njihni, por unë jam ushtari për të cilin dha jetën djali yt atë ditë fatale. Ai tha, ai po më çonte mua në një vend të sigurt, kur një plumb thot I hyri në zemër thot dhe diq në vend. Edhe ai fliste shpesh, I thot pra, ky djali I thot babait I, ai fliste shpesh për ty dhe tregonte dashurinë e madhe për ty si babain e tij. Edhe dashurinë e madhe që ju kishit për artin. Edhe ai thot ja ku kam diçka për ju. Është diçka që unë e kam vizatuar, thot. E di që nuk është ndonjë vepër e madhe arti, pra ai me që babai I tij pëlqente shumë veprat e artit, ai kishte vizatuar diçka të bukur për, domethënë portretin e birit të tij dhe ja dhuroi babai të këtij edhe nuk është ndonjë kushtet se çfarë, por tha është një shenjë vogël kujtimi dhe falënderimi për çfarë biri yt ka bërë për mua. Ky portret në fakt nxirrte në pa mjaft mirë personalitetin e birit të tij. Sytet e të atit në fakt u mbushën me lot ndërsa falënderonte djaloshin për pikturën. Ai ofroi në fakt ta paguante, por I tha jo në asnjë mënyrë. Ai shumë ka bërë biri yt për mua sa domethënë kjo në asnjë lloj mënyre.
Edhe ai tha kur nuk mund ta shlyej atë që ka bërë birit për mua. Edhe ai thotë kjo është dhuratë për mua. Babai e mori pikturën, e vuri te oxhaku dhe ua tregonte me mburrje të madhe të gjithë njerëzve që vinin tek shtëpia e tij. Sa kohë më vonë, edhe babai i vdiq, edhe siç është zakonisht, ai në vullnetin e tij, pra kishte lënë testament që të gjithë pikturat e tij do të shiteshin në ankant. Shumë njerëz me influencë të pasur u mblodhën dhe me zi prisnin në fakt të blenin gjithë veprat e artit që ai kishte mbledhur, ato veprat më të shkëlqyera. Dhe ja po vjen ajo momenti që ju e dini të ankantit, është një platformë aty dhe janë vendosur gjitha pikturat që do të shiten në ankant, por ankanti filloi në mënyrë të çuditshme. Ai drejtuesi i ankantit goditi me çekish të madh dhe tha, le të fillojmë me ankantin me pikturën e birit. Kush do të marrë pikturën e birit? Qetësi e madhe, një zë vjen aty nga fundi e thot, le të kapërcejmë kjo, nuk na duhet kjo pikturë, nuk ka ndonjë vlerë. Po ai që drejtonte ankantin insistonte, $10, $20, ka ndonjë që mund ta marrë këtë pikturë për $10, për $20. Dhe askush nuk po thoshte gjë. Një zë në fakt erdhi nga fundi dhe prap thoshte ai nuk kemi ardhur për këtë gjë, nuk na duhet kjo lloj pikture. Edhe ai që drejtonte ankantin vazhdonte, birin, ndonjë për birin, do ta marr ndonjë birin, kush do ta marrë birin? Pra birin e atit. Me në fund një zë i mbytur doli nga fundi dhe ai ishte kopshtari i tij për një kohë gjatë dhe tha do ta marrun për $10. Më vjen keq që kjo është e gjitha që un kam. $10 tha drejtuesi i ankantit, ka një më shumë s'ka dhe tha pikturën e merr, tha ky person dhe mbaron ankanti. Edhe ata tha, si mbaron ankanti? Edhe tha, më vjen keq, por ankanti mori fund. Po si? Po pikturat e tjera, po krye veprat e tjera, po Picasso, Rafaelo në gjitha këto radhë. Ai tha ankanti ka mbaruar. Mua më kërkua që të bëja ankantin me një marrëveshje sekrete që thoshte që vetëm piktura e birit do të nxirret në ankant dhe kushdo që blen pikturën e birit do të trashëgojë të gjitha pikturat e tjera. Ai mori birin dhe i mori të gjitha. Por ne nuk mund ta blejmë shpëtimin tonë. Ne nuk kemi as $10 të blejmë shpëtimin tonë, shpëtimi ynë është i pavlefshëm. Biri i Perëndis ka siguruar gjithçka që na duhet neve për shpëtimin tonë, nëse ne e pranojmë, nëse besojmë tek ai. Biri është falas, nëse ju besoni tek ai, drejtësia e Perëndis do të jetë juaja, ju do të bëni shenjtë, i drejtë përpara Perëndis, pa mëkat, sikur s'keni mëkatuar asnjëherë. Dhe Perëndia në Krishtin do t'i trajtojë krejtësisht të përsosur. Shenjtor, birin e tij. Krejtësisht falet dhe bashkë me këtë do të trashëgoni gjithçka që trashëgon Krishti për shkak të sakrificës së tij në kryq. Çfarë do thotë kjo e gjitha për ne? Më lejoni të them që përpara në gjitha, nëse ju ndodheni akoma sot këtu dhe jo akoma ju besoni që jeni një njeri i mirë, akoma ju besoni te drejtësia juaj që ju marrë të drejtësisë tuaj, do t'ju pranojë Perëndia. Më lejoni të them që drejtësia juaj, veprat tuaja të mira nuk kanë asnjë lloj vlere, janë zero. Rruga e vetme e shpëtimit është vetëm përmes birit të Jezu Krishtit. Vetëm përmes besimit në të ju mund të bëheni të drejtë. Dhe ftesa ime për ju sot është të pendoheni nga drejtësia juaj, të pendoheni nga vetë drejtësia juaj dhe pranoni Jezu Krishtin si vetëm rrugë të shpëtimit për të bërë drejt dhe i shenjtë përpara Perëndisë së shenjtë. Sepse vetëm ai ka paguar, ka shlyer mëkatin. Dhe vetëm ai mund të shpëtojë mëkatarët. Së dyti, mos shikoni për shpëtimin tuaj te besimi juaj, sepse besimi nuk shpëton. Ne jemi shpëtuar nëpërmjet Krishtit me anë besimit. Dhe është Krishti që shpëton. Shikoni pra tek Krishti, shikoni tek ai, jo te besimi juaj. Ju jeni drejt, jo sepse ju besoni, por sepse Krishti ju ka bërë juve të drejtë. Edhe me lejoni të kujtoj, falni, e para Korintës 1, vargu 30-31, apostulli Paul thot, por prej tij, prej Krishtit, ju jeni të drejtë në Krishtin, të cilin, falni, Perëndia bëri për ne dituri, drejtësi, shenjtërim, shpengim, siç është shkruar, ai që mburret dhe të mburret në Zotin. Mburrja jone vetme, si besimtar, është vetëm në Krishtin, sepse Krishti na ka
falur neve të gjitha mëkatet, na ka bërë të shenjtë, të drejtë në drejtësinë e tij. Na ka bërë shenjtor, na ka bërë të përsosur, na ka shpenguar plotësisht. Gëzoni dhe lavdëroni dhe jepni lavdërim Perëndis. Mëkatet tuaja janë gjitha falura. Ju jeni krejtësisht i shenjtë pas një lloji mëkati, pas gjë. Lavdi Perëndis. Por si duhet të jetojmë në dritën e këtij fakti? Si duhet të jetojmë në dritën e një fakti që Perëndia ka bërë kaq shumë për ne, ka dhënë sakrificën më të madhe për ne. Mendoni për durimin, mendoni për mëshirën, mendoni për hirin, mendoni për gjithçka që ka bërë Perëndia përmes Krishtit për ne. Mendoni për atë dashuri të pafundme të Jezusit për ne. Nëse ai ka bërë aq shumë për neve, nëse ai na do neve kaq shumë sa tha Krishti në kryq për neve, a do të na kursente neve ndonjë gjë tjetër? Jo. Nëse Perëndia na trajton neve me kaq hir, me kaq mëshirë, duke na falur mëkatet, duke na treguar neve të mirë megjithëse ne jemi mëkatarë në Krishtin, si duhet të trajtojmë neve të tjerët që mëkatojnë ndaj nesh? A nuk duhet të jemi një lloj si Krishti, të hirshëm, të mëshirshëm, falës, edhe të mirë me ta megjithëse ata nuk janë të mirë me ne? Nëse Perëndia na deshin edhe kur ne ishim mëkatarë dhe armiqtë të tij, a nuk duhet të duam ne ata që nuk e meritojnë dashurinë, ata që nuk na trajtojnë neve mirë? Shpëtimi është vetëm përmes hirit, nga anë të besimit, sepse është vetëm me anë të Jezu Krishtit, nuk ka shpëtim tjetër, vetëm përmes tij. Fjala e Zotit na tregon edhe një herë që nuk ka mënyrë tjetër se si ne mund të shpëtohemi përmes Krishtit. Lavdi Perëndis që ai ka gjetur një mënyrë që Perëndia I shenjtë dhe I drejtë mund të falë mëkatarët në mënyrë të drejtë. Lavdi ne lutem së bashku. O Ati dashur, ne vim në pranimin tënd të shenjtë. Dhe falenderojmë o Ati dashur që megjithëse o Zot ne ishim armiqtë tu, megjithëse ne ishim fajtor rebel, që ishim ngritur kundër Teje, ne që o Zot që jetonin për veten tonë, ne zotër të vetes tonë, nuk dashur të bënim vetëm atë çfarë ne donim, atë çfarë ne dëshironim. Krejt në kundërshtim me fjalën tënde, krejt në urrëtie ndaj Teje. Atëherë kur ne ishim mëkatarë, atëherë kur ishim armiqtë tu, Krishti vdiq në kryq për mëkatet tona. O çfarë mëshire e madhe, o çfarë hiri i madh. O Zot ne të falenderojmë. Japim ty lavdërimin. Falenderoj Zot që ti na ke shpëtuar neve mëkatarët fajtor. Ne ke bërë ne të drejtë, të përsosur, të përkryer. Dhe na ke birësuar ne duke na bërë bijtë tu. O Zot, ndihmoni neve të jetojmë në mirënjohje ndaj Teje çdo ditë për lavdin tënd. Në emrin e çmuar të birit të dashur. Amen.